Mirëmbrëma miq dhe armiq dhe dashamirës të esencës në Report TV. I ftuari imi sotëm ka një histori të jashtëzakonshme nga ato të filmave, jo të kinostudios Shqipëria e Re, po nga ato të Hollywoodit, edhe më shumë se Hollywoodi vet. Shefqet Kryeziu, faleminderit që erdhët në studion ton dhe që e morët rrugën për të ardhë nga Kosova në Shqipëri. Knasi e imi. Si të duket rruga sot kur vjen nga rruga e Kombit? E shkurtër. E shkurtër, e? E shkurtër. Të mbahet mend ajo dredhia e madhe që bënim dikur për të arritë nga 7-8 orë në Kosovë? Po, dikur kam bënë 11 orë për të ardhë. 11 orë? Po. Po nga vjen 11 orë? Nga kufiri e këte. Ishte momenti kur unë isha rratisë në vitet 80. Të kam ftuar në studio për të folur për një histori personale të ndën që për mendimin tim është e jashtëzakonshme dhe po të isha kineast, do ta bëja film. Më trego pak si fillim, çfarë ndodhi që ju u arratisët dhe pse ju vendosët të vinit nga Klina? Klina nga Shqipëri. Si është historia juaj dhe çfarë moshe kishit në atë kohë kur vendosët të arratiseshit dhe pse? Po, relativisht moshën e kam pas dikon të 23-24 vjeç, faktikisht arsye ardhjes në Shqipëri atër jo vëdhe mund, po shumë... Ka pas disa atë aratisë? Po, ka narë shumë në atë kohë, dikon kemi qenë dikon të 30 numri ka qenë. 30? Nga viti 81 dhe në 83. Mirë po, unë faktikisht kam kalu kufiri me datë 15 maj të vitit 82. Ftohtë? Arsyeja. Ftohtë? Ishte ftohtë në atë kohë, vazhdonte të ishte ftohtë? Ishte shumë ftohtë. Ishte shumë ftohtë. Po, edhe pse ishte maj, 15 maj, po ishte jashtëzakonisht ftohtë dhe ishte burra dhe shi binte në kufi kur unë kam kalu. Një sekond. Nga Klina për në kufi sa është me parafërsi? Me makinë. Me makinë deri në kufi një orë e gjysmë. Ju e bët për një ditë apo dy? Me kam apo Në kam, pa tjetër? Jo, në kam, bënë 3 ditë. 3 ditë? Në hamë adhe. Si, ku fshe, ku qëndroje, qëfar hëngre rrugës? Atë ditë në, kam pas i shok, është i ndjerë tani, a im ka silë me makinë dhe në Gjakovë. Dhe në Gjakovë janë ndamë, atë faktikisht unë e kam gënyu pak, sepse e kam pas shumë besnik, po në atë kohë nuk besoj e fort, sepse ishe situata e tilë, dhe të thëmë drejten, edhe i ka pas mbet hatri, sepse unë si kam të rëgu. A im ka sel dherin Gjakovë. Në Gjakovë, aty i kam thonë që kam pak punë këtu, a më pret 5 minutë, edhe e më dalë. Pa pas punë, edhe i kam thonë, nisu, këtheu ti, sepse mu më dole një punë, edhe rrisan të këtu, në Gjakovë. Dhe u këthy. Kjo ka qenë, pas ten nga Gjakovë, a dherin Kofi, ka qenë zonë e pa njohër për mu. S'kisha qenë kur në zonë dhe kjo më ka mëndu pak më tepër, sepse ishin teren i panjohar për mu. Ku fjetë, qëfar hëndër? Jo, me fletë në malë. Në malë? Po. Natën? Natën. Jashtë? Natën jashtë, në shi dhe në borë. E kam kalu kufirin dikon në orën 5 mëngjesit. Jo, jo, mos më shkojnë dhe të kufiri, se kemi rrugë për të bërë dhe ishtë atë shkëm të kufiri. Jo, për të nga Gjakova dhe... Ushqim fare? Absolutisht. Absolutisht? As uj, as buk. Përveç cigare që i pia dhe atë i pia dyqysh më sheft. Kishe marrë platë qka gjëra me vete? Jo, jo, jo. Vete me kam pas i gazet me vete, zëri i rinis që u është në atë ko. Kishe dhe i pistolet edhe një thikë me vete. Po. Hase në njerës rrugës, në fshatar në... Jo, kam hasë me një qoban, që rrundë e delet, dhe ju me i komuniku me te, shtu, pëtë me kam pytë që që fshatja është kë. A i dyshojnë mu dhe kuptova që dhe më ndjekë a i mrapa përstaj. Mi pa me vrapë dhe jam futë një farë malit të shpesht, me mëndimin që unë e hodhe dhe jam afer. A i këshen shumë lakë, fakt. Edhe duke mëse njoftë dhe terenin, ajo ishte meta që unë edhe më thanë drejten, ishte dhe ajo frika sepse në atë kohë të kalësh ku firin ka qenë ka qenë shumë e zërshme. Për qëfar u dënuat ju? Po, vepëndaria jonë ka qenë ilegale dhe në vitin që unë ka marrë këte e. Edhe me tanë dhe ne kishëm një edukat dhe familjare, trashiguar, sepse babë, gjysh, e kishin trashiguar këtë pjesë,
të përsekutuam nga sistemi titist. Kam dëshirë të përmend këtë gjyshin, sepse është një njeri që ka jetu 100 vjet, dhe falë Zotit ka jetu dhe... Po, është ky mjeshtri këtu, a? Po, ky është. Ma jep një son të ashtot, lutem? Keni shkruar një libër për familjen tuaj? Po, është autobiografia e familjes tonë, bashk autor jam me një pun nga Shqipëria, është Rovena Shuterisi, një mikja imja, që unë e falenderoj shumë. Tani, kur ju u shkëputët edhe nga familja, u shkëputët edhe nga mjedisi shoqëror në Kosovë, edhe familja juaj, edhe vlezrit tuaj akuzoheshin për të njëjtin gjë, për të njëjtin aktivitet? Jo, mrapa, masi kam ikur. Pasi ikët ju? Ata e kanë rangjuruar pastaj, ikja ime i ka, edhe i ka zbulu. Po çfar bënit në atë kohë? Për shembull, keni hedhur në erë ndonjë gjë, ai keni vënë zjarri ndonjë gjëje apo e vërteta është që ishit në një grup që atë kohë kemi qenë një grup. Në fakt i kishun kam qenë si koordinator i dy grupeve që kishim ne. Ne kemi qenë, un kam qenë shok i ngushtë me djemët ilegale që kanë qenë shumë të dëshmuar në atë kohë, si qështë Sidi Haxhaj, Shermet Pantina, Hakim Arina, e shumë tjerë. Por, këta kanë qenë kryesorë në kuptimin e grupit që ne kemi punuar, s'kem pas frikë nga njëri tjetri. Çfarë bën dhe baza juaj ilegale? Çfarë aktivitete kishte? Shpërndani trakte? Për kohën tonë, po. Për kohën tonë, kjo ka qenë. Shpërndani trakte, aksionet ndryshme, ndaj policisë. Shkruani gjëra, parola? Shkruani parola. Në atë kohë ka qenë Kosova Republikë, poshtë diktatura, poshtë titizmi, e këto gjëra dhe mënë. Këto janë bukra, Kosova, për këto ja vlen me përtit e ende. Po, Kosova punon, Beogradi ndërton, dhe mënë kërështë, janë sa... e bukur shumë. Tani, sa natyre. Dhe për këta arsye, donin t'ju vinin prangat. Po. Ju e morët vesh lajmin? E morën vesh lajmin. Dhe ikët? Nga kjo kam nejtë, më të ndrejtën kam një kodë gjatë, kam qëndru edhe pak ilegal. Edhe pak ilegal nga kjo arsye? Absolutisht po. Po nëna, baba, vlezrit, motra, e morën vesh e ju, po arratiseshit për në Shqipërinë? Jo, jo. Jo? Asë njëherë. Nuk i tatë asë kujtë? Asë, se edhe kjo më njëllë të pengë gjithë jetën, në fakt, me gjyshin jam da me njerën e fundit, shpisë time. A edhe ati nuk i thejgjë? Ja. As kujtë? Por aje kuptoj diska të unë. Sepse ka qenë edhe kështu filozof. Pa tjede. Më tha, hajde, tha mësu vëno, tha shio nuk vëno. Edhe ka dalë, ashtu shqis ka qenë se ishe herët më njës, e kam gjithë në gjumë. Edhe më pa, që shkova e putha dhe dollën nga dhoma, më dolli mrapa. Tha, ku për shkonë? Thash kam një punë, thash nuk vënohëm. Edhe sikur janë djevë pak zemra këti personi kështu se. Në kam pas shumë lidhi me të. Pastaj arritët në kufi. Pra pastyre vuajtjeve të në natyrë, ftot, po. Ngricë, ishte maj, kuptohet, temperaturat në fishin njësore si që janë sot. Klime ftoft. Qëfar ndodhë me ju kur arrini në kufi, kur shikoni kufirin? Pas tre ditë është gati, jo? Tre ditë, tre netë? Ja, dy netë. Dy netë e tre ditë? Dy netë, po, dy netë kam ka zjatë e pjesë. Odisee, thëmë drejten, Odisee e fështirë. E fështirë, sepse ishe në angëtin se po kërcet këtu apo këtu. Mund të gjunin? Atër të gjunin në kufi. Jugoslavët. Jugoslavët, e pra, Jugoslavët. Se kufiri ndahet Jugoslavi, hapësirë për bashkët, ndërkomtare, pas të kufiri me Shqipërinë. Jo. Ishte Jugoslavi Shqipëri. Jugoslavi Shqipëri? Direkt, po. Po si e ka luat këtë pjesën me Jugoslavin? S'kishte tela? Po, kishte tela. Edhe po të shkoj nga pjesa mali? Kishte tela, po. Po si ka luat, që ndodhi? Po telat ishin, kjo ishte interesant, sepse telat ishin në zonën e Shqipërisë. Nuk ishte tela nga zona e Jugoslavisë? Jo. Atje ishte vetëm thes shkura. Po. Edhe kur, fakt kur heci, ato kërsisnin. Po në mu mra me ra, të ma nga ora nandë. Më falë, nga men gjesi, dikun nga ora 5, kam shku në kufi. Dhe duke mos ditë se ku jam, e thosho po binë prita dikun, po më shikoja parullat shkruar të Shqipëris. Në bjeshk të Shqipëris, që shkrullin Rënoft PPSH, Rënoft Shoku e Nverdë, banë këto, unë e dija që jam të shi afërsisht në kufi. Dhe kjo më ndihmojmë, për mes parullat kam kalu. Në orën 9, dikun dark, kam kalu kufiri. Edhe kam hasë direkt në tela. Një moment, gjatë kohës që kaluat kufirin me Jugoslavin, të qetë, në mënyrë të qetë, s'patë të një problem. Jo, jo, jo.
Pa e, thash, pra nëse kam... kufiri, nëse kufiri është këtu, ju kaluat diku më larg, diku më matan. Si, de... si kaluat në kjo pjesa me ish Jugoslavin për të shkuar në Shqipëri? Këtë më tërgo. Nga ish Jugoslavia. Aty s'kisht e vetëm... Pra diri kur arritët të pjesa me ish Brezi But ishte aty. Brezi But. Një 2-3 metra, nuk e di sa ishte ajo. Dhe ajo pjesë, mu aty ishte telat ishin. Po telat ishin në Shqipëri. Po. E kom marrë vesh ma vonë, po nuk e di e këtë pjesë. Dhe nuk ishte dy dyrë, kishte vetëm një derë me, dhe... me pak fjallë. Po. Vështërsia ishte këtej tash. Nga Shqipëria? Në Shqipëri për të dalë. Ishte më e thjeshtë ish Jugoslavia. Po, se kishte tela. S'kishte... Kishte shkura që mund të dëgjosh e larga, diçka po jo. Por jo. Ishte një pyll i shkurt mes dy kufirëve dhe ajo u dashte me shku i herë këtu, me zvëritje. Arritët të Shqipëria, qëfar ndodhi? Në Shqipëri, kam kalu telat. Kalove telat? Kam kalu kështu me... Nuk kërcistin si, telat, si nuk kishin një elektricitet jo. Dhe një jo. Mas, klon, mas kësaj, ku unë kam kalu kufirin, këto telat, si ishin, ishin ca stupa dhe betonit, po, po. Edhe vishin tre tela lartë, po, këte telat tela... ishin në rjetë. Po, kanë hapsira. Dhe mrapa ishe Brezi But, po. Direkt. Aty e filloj vështësia, sepse ishe shumë e pjertë, e aty kishe pas një sistem alarmi në atë kohë që, si ta shpjegoj pak më ndryshe, këto tasat e konservave, kërcisni. Ishin, jo, ishin të futur njëri me tjetrin në tel dhe të lidhur në përshkurë. Dhe ti nuk e shikoj atë, vetëm kur bie në te dhe ndëgjoje zhurmë. Dhe tasi, tasi të jepte një zhurmë. Jepte zhurmë dhe irsa shkonde të... Kërë këtej dhe këtej, a ishin një alarm që mu për që di nuk më kapi njëri atë. Kërciti alarmi, si të shumë? Alarmi u dha në dyanët. Po. Jepte... Drivi. Po, dhe une pashë një fshatë atje, dy fshatë, në faktikisht, po njeri më duk pak dritë, atash, të jam syte e fshati më i madhë atje dhe. Atje shkova. Atje qa fshati ishte sot? Zogaj. Zogaj. Zogaj, tërpoj, gjeq që është ajo zona e tërpojës. Po dogana shqiptare dukeshe nga pika ku ju kaluat? Se dhije unë. Se dhije farë? Jo, po s'kishe doganat. S'ka pas dogana i them me termin e... Po, jo, aty... Trau, si të thosh. Se kam shkua, kam vizitu mrapa, për staj edhe vend. Ke shkua? Po, kam, një dy herë kam shkua, kam pa edhe vend. Po, kishe qenë, ka qenë shumë interesant, sepse nga pjesa e Jugoslavis nuk dukesh e gjë. Këte. Dhe sa, kur nga Shqipëria ishte bunkeri, që rrishin ushtarët në brenda, dhe aty kam nejtë dikon një 7-8 orë. Arritët në fshatin Zogaj? Po. Qëfar ndodhi më pas? Zogaj ka qenë një Islam Brahimi, që kam qef të kujtoj. Pa tjetër. Është buka parë që kam të mërenë aty, një mikpritje e rallë që më është bë, kam fletat në atë aty. Ke fletat e? Kam fletat në atë dhe kam qenë i uj, komplet uj, i shkuroja në uj. Dhe më ka dhënë robat të fëmijëve të vetë, djemëve të vetë, më ka dhënë bukë, mjaltë, edhe kafe dhe raki. Pa. Si mua rakia më dukte si ujës nga lodhe e tepër. Nga. Kështu, aty, atë natë pasaj të nesërmen, po i kështë e thirë komplet kooperativen, kooperativistet në atë kohë, se maj edhe punonin. Më falë, 82-shi, maj 82. Maj 82. I kështë e nëzirë jashtë, po nuk, faktikisht ishin me një uniformë. Të gjithë. Grabë, gratë dhe nuk i dija janë grabë, nëse, po, ajo veshë ishte dhe aty kam pa dhimbja që është dhimbja për njerën tatë. Aty qanë në gratë, thëshin ne, unë e kam motrën Gjako, e kam halën Gjako, dhe më thëmë kishe njerës që aty për kufiri i ka nda dikur. Të bën një mbledhi aty në fshatë? Folën me ty të gjithë? Jo, vetëm u qmallën me mu, më pa, po? Edhe unë me ta, në kuptimin asaj, e kooperativisti kishë qenë kryetar kooperative kjo. Ky që të ndimoj ty? Dhe sekretar partije. Man qëllova rësisht... Po, dinjitosti, edhe atje ku shkelin Shqipëri dinjitosti. Absolutisht, pritjen... Qëfar ndodhe më pas? U njoftua ndo një nga... Jo, të nesmen më ka marë, se më tha do të dërzoj të ashin po normal. Të organët tona, më ka këthy prapë në gufi, ku isha dalë. Atje ku kishe? Dhe më thanë drejten, aty ku kisha dalë, nuk ishte shumë largë, ajo pjesa ku rinin ushtarët. Dhe thash, bëja qudi, si më kanë kapë, në atë natë. Po. Gjithsesi, aty më dërzoj, pas të një oficer, erdhë me mori mu, nuk më priti mirë fort ajo oficeri. Oficeri? Pak, më duk shtu, po kë,
kishë qenë me përtishmëri pak më duke dhe i thash, ngjo, a unë ta marrë, thot, a kthej prapë në shpitime. A merë dhe trajtoj, thot, që është duhet njërzisht. Edhe a i pëse jo, po nuk dhe, dëmonë, i ra pishman pak asaj pjese, po mirë. Shkuat oficeri. E këte njëri e kam taku në durës, pas të mas... Oficerin? Po. Që është shumë interesant. Ishte më pozitiv, besëm. Absolutisht, po, shumë. Si quhet oficeri, jam bërë mëndemri? Nuk e kujtoj, po ka qenë nga përmeti. Nga përmeti? Po, përmetarë. Nga përmetarët, janë. Se kujtoj jamrin e ti, dhe më vjekes, po, e kam taku. U siguruam dhe për një gjithë që përmetarët janë shumë të mirë. Mirë. Iku kjo pjesë. Tani, ju dorzuan të oficeri. Oficeri shkroi ato gjërat e veta që duhet të raportonte. Ç'a ndodhi më pas? Thjesht ato dhënat e mia personale, se më tepër nuk ka hyaj. Kishe ndonjë çik frikë se çfarë do ndodhte me ty? Jo, absolutisht kisha frikë. Apo ti ishe në Shqipëri tani edhe isha në Shqipëri dhe isha më nuk merrja dot frymë çaj kisha të kënaqsin. Akoma s'kisha hyrë këtë thellë, po aty në kufis as sa pash. Ato përshtypjet e mia të para të them me sinqeritet kur kam kalu kufirin me themër të kamës e kam ngry dheun. Edhe në dritë hanës e kam pa, edhe kam mendova me vete, thash, a është toka, si kur e jona më rëtia, edhe mendoj edhe më se e kisha të mbi natyrshme me Shqipërinë. E ishim mësu, ishim me atë... Perceptimi juaj i shqiptarëve të Kosovës ishte që Shqipëria është një vend i mbi natyrshëm. Absolutisht. Kjo vinte për arsye të propagandës... Këtë me kuriozitet? Po pa tjetër. Unë e kam mendu që edhe asfalti, me atë vine ndarë se që e ka të bardhë, unë e kam mendu që është kuqë zi. Se s'mund tjetë me të barë, aqë... Ishim rritë me këte frimë. Nga media, do më thë nga propaganda, nga televizioni, apo nga... Vetëm nga propaganda. Edhe do lezime që ne i kishim ilegal, atëherë në vinin të agjerat vogla, për mes këm pas i shok, Bilal Kryzion, i burgosën politik, ka që një mindesku që une kam gjithë material të ajtë Shqipërisë, sëpse kishte një falidhje dhe ajë, dhe ka qenë një, është bënë për Rahmeti, e themin, dhe ta shi ka vdek, Shaqir Sela, një mjek, taj kam gjithë materiale. U shkruaj dhe në letrat të oficeri, më pas? Më pas, ka njoftu dikon në Tropoj. Në Tropoj? Po, dhe kanë që një gaz të ushtrisë, edhe në kanë fut në gaz. Dutë përmenën këtu, sepse në kufi, kanë dalë atë natë, dikon në 3-4 veta, 4-5 veta. Do me thëmë bashkë me ju njësoj... Jo, me neve, po dikon tjetër, se kur mërën mund makinë rrugës... Gjetën dhe të tjerë, si tjerë. Edhe në lunë, të thanë pritë se do presim pak të. Do ju qoni në diku, zoti Kryziu? Po, në sëllë, në Tropoj në sëllë. Në Tropoj, po. Bërën sëllë, po. Aty kime në dy netë. Qa ishte, që ndër për qëfar ishte? Dega Brëndshme. Dega Brëndshme. Aty ishin dhomat të izolimit. Nuk ishte burgë? Ja, ja, ja. Na bishin ushime, nështu. S'kishe dhe një dalje, po ishe izolu. E aty në ka arë një person edhe në ka marë në pytje. Du të përmenë të pjesë, sepse një oficer nuk ja si e mbaj me në emrin, e di që ka qenë ushtarak, se erdi me qizme të zezë dhe dikto. Një ka qërelë si puna jote, edhe më thanë nga i e thash nga Klina, se u du shemi thanë nga Klina, jo fshatit, dhe do të pyshta për një dy persona. Edhe kur më tha do të pysh, i thash për në qovë se jasi lojonë për cindë do më pysisht i mu, thash, a do më japësh drejt, a do më thush, më japësht, thash, po. Thash, asë më ngashi, më pa një herë kështu, me habi. Tha mirë të parin, po tjetëri kush është? Thash, gani veseli. Tha po. Tha u që më ka kapë në qafë dhe më dha dorën, tha, ku e këtë ditë tjetë, thash, jone, do të pysë për këtë njështë. Sepse në fakt ta kanë qenë nga intelektualit asaj kohë që njifëshin pak në komunën tonë në Klinës, njëri ka qenë drejtori i Palatit Kulturës, tjetëri është marë me rininë, dhe më thanë drejten të këshpia gani veselit, gani veselit, ashtë dhe zëvenës konsul këtu në Shqipëri ka qenë, përfaqësi të Kosovës, në ambasadë, nga shpia ti kam dalë dhe kam kry një aksion kogjat rëzikshëm në atë kohë,
që unë e falenderoj edhe për besimin e për gjithçka, pse aty ka qenë një vajzë. Jo, një moment, përveç se tikim, se nuk duhet të shkëputemi shumë nga kufiri. Pra, ndaluat në Tropoj, që ndruat atje, çfarë ndodhi me ju dhe me të tjerët në atë çast? Atëherë na kanë marrë 5 veta, na kanë futur me një makinë. Me një makinë, 5 veta. Kishte vajza? Plus ata 2 shtat. Ishin 3 vajza e 2 djem. Edhe 2 djem. E unë 6. Edhe ti 6. E 2 ata 8. Kush ku do ju çonin? Ju than? Na sollën në Tropoj, sepse nga kufiri po flas. Më pas Tropoj ose ku ju çonin? E pas Tropojës, pastaj na kanë ardhur aty prap me gaz, 5 veta, na kanë sill në Laç. Në Laç. Në Laç te kulla e prang previzit. Po. Që unë aty kulla kam qendruar e verdh pak si. Aty kam qendruar 17 ditë. 17 ditë. 17 ditë. Çfarë ishte qendër? Qendër për njerëz si ju që aratiseshit? Qendër rekrutimi, qendër aty ishte pjesë e ministrisë brendshme. Po. Vinin nga Tirana dhe na merrshin pyetjen e vet. Na aty kemi qenë dikun kur isha unë aty dikun 5-16 vete kemi qenë. Flinit atje, ju merrni në pyetje atje, nuk dilni dot nga ajo. Atë jo, jo, s'dilshim fare. Vetëm një herë na kanë zer. Ka qenë një dramë në atë kohë sa po vunë skenë, Kadri Roshi, ndjes past, dhe atë dramë ka përshkrujt Fari Balliu, toke ndezur, dhe ne kemi parë në Laqë, pra e parë. Fari Balliu? Fari Balliu, profesori. Oh. E kam pas taj profesor, pas taj ma vokë. Shte jep të adhe? Pedagog. Fariu, letërsi, po Fariu ka qenë, është dhe sëtë, sëtë gazetarë, më duket nuk e di që. Po, po. Ja botu se 55. Ka ca botimet mira, jo të gjitha. Tani, ndenjët në kullën e prengë previzit, që ishte privat, që e kishte marrë shteti për arsyet e veta. Po. Ate ju bënin pytje? Aty vishin nga Ministria Brendshme. Po i përmenë, bilis, edhe oficirat që në kanë marrë pytje, ka qenë Sali Shatri, Shaban Braha dhe Remzi Dema. Këta ju kanë marrë në pytje? Këta në kanë marrë në pytje. Ishin oficer policie? Edhe që të tretë këta ishin Kosovar me origin. Po. Qa ju bënin pytje? Qa pytje që ju? Se ke arë? Nga matë ndryshmet. Nga matë ndryshmet? Nga matë ndryshmet. Kush je nga vjen, qa vërpëtaria? Kishin dyshime që mund t'ishtë t'ju? Shokët, shokët, ku ke punu, me qa ke me jamartë, me gjithë shka. Me thënë drejtën, ishe pak e sikletshme. Kishin dyshime që ju ka sjell regjimi i Titos në Shqipëri? Absolutisht po. Absolutisht po, sepse kjo si rezultat u këthy edhe në pjesën e disave që i këthyn. I këthyn? I këthyn po nga aty, nuk i lanshin medalë. Me? Në liri, do i lanshin në shtania, dy... Pastaj i këthyn, në? I këthyshin prapë, po... Pjesa aty, ata e kuptoshin që kështë është për këtu. Po si a dole, Zoti Shefqet, ti bindje që ti je dhe që duhet të rishë këtu? Si a dole se besoj që ju bënin çdo herë të njëtat pytje, për të parë, për të kuptua ishit i sakt ose jo? Unë e kam arsitu këtë pjesë. Ke qënë bindës? Absolutisht e kam arsitu këtë pjesë, sepse, do të thami kuriozitetë. Ashtë më ka arë zorë, mu, më vinte zorë, sepse po të flisë si e diska keqë, sepse e shikoje disponimin të këshoku, që ishte zhgënyu që ka arë dhe do të këthejme dhe ashtu. Ishte zhgënyu, e? Po, ishte zhgënyu, direkt dhe në Elbasan, në Bajmen, në Sëllën, në qurë me hangar bukë, drekë, për herë të parë në të këshkolla, të normalja. Pra, po më thoni që nga kjo qëndra e rekruetimit në Laç, ju qojnë më pas në Elbasan. Aty ndashe pjesa, kush do rinte? Në Elbasan ose në më dhe tjera? Në fund të pysin ku do të shkosh në shkollë, sepse ne këshim bon kërkesen. Për të shkuar në universitet? Po, në universitet, ku do një me shku, unë për të zjedhë Elbasanin, sepse kisha një bindje, sepse edhe përvesh kësaj kisha një vajzë që kishte emrin Elbasan edhe... Vajza ime. Vajza ju e mjemi në Elbasane. Në Elbasane, dhe me nëziti pak kjo pjesë, thash, dhe të shkojnë filan vend. Më fali, ju kur u shkëputët nga Kosova, nga Jugoslavia, kishit familje atje? Po. Sa fmi? Katër. Katër? Katër. Dhe ke ikë pa i puth, pa i pa, pa... Absolutisht asni.
që unë kur e kam lënë gjyshin pa e puth, nuk puth sa njëri. E kuptova, këtë drejt. Atje kisha pikën e dop. Arritët në Elbasan, po në Jusovë në Elbasan. Atje vendosin që vendosin ju bashkë me... Po, në Elbasan, kërkesën shtetin, a qoj, atje ku dëshim. Sa veta ishit? Aty kemi qenë, kur kam shku, kam gjetë një person, aty që kështë shku një vit para mirë. Si ju, po. Po, një Sherif Azemi, shumë djali mirë, një ana Gjilanit, dhe aty pastaj një djali, një Nërgim Bega, kështë qenë në shkollën e mesme. E përshëndesin Nërgim. Dhe aty në qurë me hangër drekën e. Edhe Nërgimi si ju kështë ishte aratisë? Po, a i një farë Hajdar Sala, se haroj kur, ishe pak si ma... Ma qytetar pak, edhe nuk i pëlqente ai ushqimi, edhe mund vinte zërë me e kthy ushqimin. Sido që t'ishte, nuk doja me e kthy. Edhe i kam tha, mos bë zonë, dalim, thasht, pagujone me hangër, qatë dush, thasht, po, këtu mos bëj gjeste t'ila, sepse, edhe e kam marrë, kam hangër gjelën e tina. Edhe pse s'm pëlqente, po e kam hangër, që s'doja me rëmësi. Qa gjelë ishte? Ta si ba, po, pa mish. Pa mish. Langë. Tani, vendosët të qëndronit në Elbasan. Po. Ju qojnë në normale, ku studiuat? Jo, mund në Elbasan në fakultet. Në fakultet. Gjuletërsia. Po. Ati disi u stabilizuat, rinit në konvikt? Kalistan dhe Gjovani, po. A, rinit në konvikt? Në konvikt. Ju jepte shtetin dhe një para për të mbajtë vetë? Trajtimi e kemë pas, shiko, unë nuk e di kush është trajtu më mirë se neve. Hajde të shajmë sistemin, hajde të themi qëfar të doni. Pra ndërkohë kur gjithë Shqipëria, treqëreku Shqipërisë nuk kishte të handë? S'kishte të handë. Ju i shikoni dhe vetë në Elbasan, besa se si ishte gjëndja. 4.200 lekë kam pas në atë kohë bursën. Pagesën. Pagesën. Dërsa, pedagogu im, mërë të dikon 4.500 lekë. Dhe më thënë, sa pedagogu unë kam pas bursën. Plus, favori im ishte sepse kisha dhe fjetin, ushqimin, plus 2 muaj në deti, 5 vjetë reshtë në kanë dërgu. U studiuat për të bërë mësues? Po. I gjuhës Shqipe? I gjuhës Shqipe dhe ka pas... Ka një do me thonë një kjo pjesë sepse e zhjodha në këtë pjesë, sepse baba im, ndjes past, ka kry shkollën për mësues dhe ditën që ka shku. Me marë diplomën, i kanë thonë që ti nuk e meritonë sepse je balist. Serbet? Serbet, edhe i kanë këthy kur arë në shpje ka pytë gjyshi, hem rëbjerë, thëtë, qa bon? Thëtë, s'ma dhanë, dhe kujtë qante, bon? Nuk më lanë më bon, mësus. Thëtë, nërë të kanë bon, gjyshi. Të kanë bon dhe erë, më së mërzit. E bukur është ëndra e shqiptarëve të Kosovës për të bërë mësus, shumë e pastër. Tani stabilizoni në Elbasan. Po. Punoni? Filluat punë, diku? Jo, mas fakultetit, po. Ku punonit? Mas fakultetit, atëherë bashkë një emrimet kështu ku ka nevoj atë dhevi, ka shenë një parullë, dhe për mund kështë pas nevoj Kuqova. Në Berat kam punon 2 vjetë, një vitë e gjysë, gati 2. Dhe nga aty pastaj jam shkëput edhe marë në dorës, s'kam revizma. Do të vazhdoj me historinë tuaj për të kuptuar si u lidhët ju me familjen, qëfar ndodhi me familjen që s'kishte asë një informacion për ju? Jo. Shkojmë në Këshilla Tregtare dhe kthehemi në studio me zotin Shefqet Kryeziu. Jemi rikthyer në studio me Shefqet Kryeziu, me aratisjen e madhe. Jemi në rregull me këtë term? Tani, pas stabilizimit të jetës tuaj në Shqipëri, në Elbasan, si i rilidhët kontaktet me familjen, që farë ndodhë? Po. Sa ko kaluan që familja ju kërkonë dhe nuk ishte asë një informacion për ju, si u lidhët ju me familjen, ose ata me ju? Pasi ne i dërgu... Ata s'kishin shanse për të lidhër me ju, po ju me ata? Faktik ishë atër, mëngesa e komunikimit ka qenë për të dëshirua, nuk ishte... Unë një letër merë janë vitë. Vetëm vitën e fundit, vitën e 4, 3-4, ka marrë ka 2 letra në vetë, edhe këto i merja vetëm nga baba. Asë kusht tjetër nuk lejo është të shkrundë. Kurse biseta telefonike ka qenë hera parë mas 3 vitesh, mas një mundimi, stërmundimi të jashtë zakonshëm, sepse atër duheshe një kërkes që t'i bashkë shtetit shqiptarë, që t'lejon të me folë, edhe këta
komunikoshin me Jugoslavin, Jugoslavia pastaj në poshtë në Kosovë, dhe ky rreth u dashke, dhe kjo të hante një kohë. Ndërkohë të shpise, kishin marrë vesh me letra që jeni mirë, jeni gjallë. Po, ka qenë shumë interesant kjo pjesa e... Ma trego pak? Me marrë vesh, ka qenë pak edhe imshme, sepse një kohë të gjatë nuk ka ditë se ku jam. Dhe plaku jem në besed informativive si duket, këto kishin ra, edhe kam mendu që ma vonë, që informacione kanë dhënë një anë tjetër, shtetet. Sepse këtu më doli ajo pjesa, edhe babën e kanë marrë në besed informative në të herë në pej, këto të sigurimit shtetit në atë kohë, edhe i bën një pytje. Thëtë, babë thëtë, ku ki qef me pas djalin? Thotë, thotë, ishala është dhe në hanë. Thotë, vetëm Shqipëri ishala sështë. Edhe këto bevasohën me të përgjigje. Thotë, për pse në Shqipëri jo? Thotë, sepse po tjetë në hanë, do të korruptoj dikon, e do të shkoj atje të shofë. Do të shesë gjithë shka dhe do të shkoj. Thotë, në qovë se do jetë Shqipëri, thotë, për mu, thotë, është vdekjes, se nuk shkoj me pa. Desha të them këtë, sepse kemi qenë shumë larkë. Shumë larkë. Edhe jo, sot e mendojmë, banë hanë këtë pjesë, thush, si ka mundësi. Një vijë ndarëse e pa logaritshme. Dhe atëherë, gati-gati një shekull, njërës të ndarë, shpirtërisht dhe fizikisht. Dhe baba im, nga malli që kishte, është një pjesë në libër aty, për çdo ditë, shkonte, merte ujë në pusë, në bunarë, në shpi, dhe atë ujë e merte e qonte në dritë bardhë, sepse drini bardhë bashkohet në kukës dikon, me drini e zi dhe vjen këtej në Adriatikë. Edhe duke ditë këtë pjesë, merte ujë në bunarë, me shishe edhe derte ujë në dritë bardhë, edhe i thoshte, fliste vetë me veti. Hajtore ujë, e bëjt fala djalit. Ka që është pjesë sa larkë. Po nuk e dinte ndërkohë që ju kishit ardhur në Shqipëri? Ashtë marrë vesh pastaj, o murrë vesh pastaj. Këtë veprimin e bënde... I qova une letrë. A, i qove letrën? Se më thamë, da mund është mi shkrujt, me adresë, edhe fati që ka shku letra, edhe kanë marrë vesh adresën ku jam e qyshë. Pastaj ka... Pasa vite shi vajti letra parë? Vitin e dytë. Vitin e dytë? Në fund vitit dytë. Si e pritën të shpisë? Qëfar ju thojnë vlezërit për letrë? Të merë është. Të merë është? E letrë. Êshtë dikun letra? Jo, është djegi se lufta i ka... Po, lufta ka për rallët e faktikisht. Një vajzë e imja, kjo Elbasanja. Ka se një mësusi i fshatit aty, edhe shkon i thotë, a mund të maljejoni pak vajzën për Elbasanën, që të dalin nga mësimi. Dhe i thotë, fale, thotë Elbasanë, thotë të tjepë dhe shka, thotë, thotë për me besë zotit, thotë, që ka, thotë, thotë babat, ka që letër. E dhe në vajzë mësimin, letrën në shpi. Njëriun e parë që ka të ku nanën time. Edhe... Qa më të thotë një fmi? Thotoj nanë, thotë, baba është gjallë. Vjen lajmi mirë që më në fund vjen i gjallë. Gjallë. Edhe aty kanë fillu për shtaj komunikimi me letrë. Me letrë. Edhe letrë thash, vetëm plaku imi i shkrunte. Qartë. Edhe është interesant të këtë letrë,
asnjëherë informacion. Po. Thjesht jena mirë, mirë jemi, inshallah jemi mirë. Të domon vetëm mirë jemi. Po. Edhe qofsh mirë. Po. Tjetë. Pastaj si rilidheni prap në mënyrë telefonike me familjen? Po, telefon pastaj pasi e bëna kërkesën, dikon 6 muaj. Bëna një kërkesë. Po e kërkesën dhe pas 6 muaj është fisi? Po, pas 6 muaj më është miratu. Kjo pjesë e bisedës. Edhe më vjen telegrami, thojnë... Në filan dit? Po, atëherë vetëm Tirana kështë atë mundësi. Po. Ka qenë interesant një besa miftiu. Po. Pedagoge e ime kështë marë rogën. Mamaja Elina Dunit, po. Po, bash. Elinën e kemi rritë në konvikt, në anë përdore. Edhe dy shokët mit. Ndërgim Bega edhe ka qenë një vendasi imi, Halil Gashi, me bursën e tyrën edhe të minë, edhe shku me folë të ashtë, sepse me thanë drejten kemi qenë shumë të lidhëm me zveti. Erdhët në Tiranë. Edhe kemi me të lidhur, dhe ma shumë se me vlaze. Erdhët në Tiranë për të folë? Erdhët në Tiranë. Po. Ku do flisnit në Tiranë? Te posta? Në postë qëndrore. Postë qëndrore. Kabina nëmër 5. Kabina nëmër 5? Se haroj. Po, sigurisht. Dhe me thëtë, futët e kabina nëmër 5. Më falë, të lutëm, ishte lën dita, ishte lën ora, ishte përcaktuar nga posta. Me orë caktu nga kur. Shumë bukur. Po, desha me cekë, sepse në Kosovë, ashtë dash me pas dikush telefon shpije. Si, njësoj si këtu. Dhe plaku im, atëherë nuk nga folëshin më njerëzit, babën e nga shkallojshin, kishin frikim edhe mi folë, thenin rrugën. Kom shindë, eh? Si të përsukutum, edhe si këtu, më thënë drejten. Dhe... Pse që kishe bërë ti që të... Që kishe më bënë, ja. Ne kishe më bënë. Dhe plaku im, ka që një sefer manoj, mjek. Kryë infermierë, Darën thotë kam dëgju, thotë se ti po kërkam telefon me folë djallin, për djallin. Po pa të dhe hajnjek kishtë telefon në shpi? Si ka mundësi, thotë ti më anashkallu, më së më arë të onë me kërku. I thotë baba, thotë, o sefer, thotë, po më vjekesh, thotë. Thotë, po mos për më ngushtoj, thotë, e ke hapë telefonin tim? Sartë dush? Sartë dush, natën, ditën. Sartë fletë djalli, thotë, me ditë që ku më arrestojnë nesër, thotë, ti ki me arë këtu. Dhe këtë pjesë, thëmë drejten, nuk e lunë të gjithë kush. Nuk e bënë të gjithë kush. Vetëm njerës me shpirët e me zemër që kanë qenë shqiptarë të mundë, vërtet. Ishte largë mjeku nga shpia? 20 minuta me makinë. Në lagjën tuaj, si të është, në vëndin tuaj. Në klinë, në qëndër. Po, në qëndër. A në ishëm në fshatë. Po, qartë. Shtu. Dhe aty kam folë për jetë parë. Edhe ka qenë interesant pjesa e folgjës, sepse... Ishte babaj dhe nëna? Gjyshi, gjyshi. Edhe gjyshi? Po, edhe gjyshi. Babaj, nëna, komplet familja. Po. Dhe këtu nga posta kishim një ndërhyrje, do nëmë, gjdo 3 minuta, mës 3 minuta, o thëshin u bon 4 minuta. Qartë. A 3 minuta të lishin me folgjë. Dhe më bonin përshtypje, tha, u bon 3, u bon 4, dhe... Mi po këte fjalë, e ndëgjën të plaku. Tha, për kujt për fletë ati, nga për fletë? Tha, shë për fletë nga dhomë, dhashë. Në dhomë e kam telefonin, nuk paguj kur gjanë. Tha, ma hoqë e tha pak më rakun, se më s'pagu në, thashë, ja, ja. Krejt i kam gratisë. A në fakt kësha arë 60 km me folin. 60 km? Po, nga Elbasanin. Po. Po nuk doja plakun me sikletos, dhe më nëmë. Sepse e kuptoj minutat që është kja, e këtëm. Dhe kjo ka qenë shumë interesant, sepse kur kam dalë nga kabina, mas një kohë, këta, dikon, 20 minuta kam folë, me të gjithë. Dhe u përgatitin këta shokët e mi për të pagu. Ajo së për të listë jam, tha, zotri, jej i falë unë nga pagesa. Thash, mu se ke gabim, me gabin, thash, sepse unë jam kështu këtu, në Jugoslavi, kam folë. Tha, të lutëm, tha, ma liros për të linë, tha, jej i lam me këtë punë. Tha, ka pagu dikush tjetër. Edhe kam hes, e më kuptova pas taj, ka ishte arët pagesë. Kusht ishte paguar? Shteti. Shteti? Shteti ka pagu, sepse, që është vërteta, u përgjën të telefoni. Pa tjetër? Edhe në gjatë përgjimit, fjallë që kisha thanë une... Ishin të mira? Mira,
e kisha bërë për babën tim. Pa. Thëmë drejten, sepse nuk doja ta mërzisë. Por edhe, jo pse, diska bërë, unë, lek kisha, sepse, thash, pedagogu, smerte rogën e time. Dhe, ka qenë interesant, se ma vërë e kam marrë veshë edhe personin kush me ka përgju telefonin. Edhe hajmë ka të rgu. E ke takuar? Ja kam taku. Ku e ke takuar? Në hotel Adriatik. Durës? Po, dhe fati ka qenë, kam qenë me babën tim. Kam qenë me Latif Kryzir, një kushëri joni. A, biznesmeni i po, famshëm? Po, a i Shell kompanisë, ndjeri. Me te kemi qenë dhe vjen a i kamarerë. Sigurimsi? Sigurimsi, sepse veç e këshin qitë në reformë duke të atër pjesë. Se kjo mund të këtë ndodhë nga viti 93-4, kjo që po të temë. Ju njojti a i? A i në njofti. A i ju foli? Po edhe unë e njofta, se unë e... A i shte oficer dikon në Golema, dhe. Ta. Edhe njëshëm, këshim lujtë futbol me te. Nuk ka qenë buri, kesh, sinqeresht po thëmë, ka qenë shumë burime. Qa ndodhë i të shfarë folit? Dhe e qiti dorin babës. Tha, o babë, tha, qa kje këtha këte djallin? Tha, djallë, tha, kom. E njefë, tha, mirë, tha, ti. Po e njefë, tha, se djallë, tha, po, pavarësisht një kodë gjatë të kështu, tha. Tha, kjo është kështu, kështu, e përdo një shpreje, ko gjatë. Qa shpreje? Ma thuaj shpreje. Tha, më birë kurve, birë. Dhe, ma, tha, ma birë kurve s'ka, tha, shqip, tha, që po thumër. Baba. Po, po. Tha, thash, o babë, thash, më zëmërzit, se këta e përdorin këtë fjalë, thash, ku dojmë e thonë, është i Zoti. Po. Është i shkatë. Po. Thash, e përdorin qëtë pjesë. Ja, e tha, ta manëm që ashtu është, babë, dhe ajme humor, po. Tha, është, këj person, tha, ne ka mashtru. Neve, tha, tha, po, këti i lumët. Tha, sepse, vërtet është sjellë mirë, tha, po, na i kemi bom i farpagesje kur ka folë për herë të parë me ty, tha, në telefon. A e kujtohet, tha, po. Tha, e une kam qenë aty, këtë pjesë, kur është të nëgjizu. Edhe i kemi e thonë, mos i paguj, edhe s'ka pagu, djali. A ke pagu, ma bunë të jo. Do më thënë, mashtrove sigurimësat, mashtrove dhe një shtetë të tërë. Jo që i mashtrova, po, po doja plakun të qëtësoja. Edhe këta këte i ti qëtësoja, edhe vetën të ndër ishën regullë. I lavdrova këgja shumë. Po babat, pyste, a ke me hongër, a ke për të ngrën, a ke gjërën në shpi si po jeton, ti ishe... Po, thëjshë a babë, kam shpi, kam... Saj për ketë, anës materiale, jetës, 100 herë ma mirë se të ju jam, prej ashtë të malin që kam për ju, dhe më thonë këtë pjesë në telefon, pa ta qaj, unë qaj, dhe më ka pas rrasë që e kam lanë në kabinën, ka hynë, ka full shoku him, dhe sa që të soashim, ishim edhe, faktikisht e ndjenim edhe shok të mi këtë pjesë, se kur falë këtë dikush, na shkonim si kur përfolim na, dhe më thonë, në shokë se flisë si ti, me familjen atje, në kabinë gjithë shkojshë, sepse na dukush e si kur, of, i dashur kemi qenë shumë largë. Tani, keni pasur largë, mos e pyet. Me dritë. Shumë. Keni pasur raste takimi me familje në kufi? Ka ndodhur kjo gjë? Jo, kjo kur më ka ardhur plaka për herë të parë. Mama e juaj ka ardhur në Shqipëri? Po, ka ardhur në Shqipëri. Në qa viti? Ka ardhur në vitet 91. Po, si shte hapë kufiri? Jo. Me kërkesë. Edhe këtë kërkesë, vitet 90. Këtë kërkesë e ka bërë... 90-ën? 90-ën. S'kishtë rënë sistemi? Që, jo, akoma jo. Ramizalia është. Ramizalia? Po. Edhe këtë kohë i amiratojnë një kërkesë plakës time për të ardhë. Edhe këtë falë një personit, po e përmenë këtu Mallaxhevatin se e kemi bashkëfshatar, hoqë i fshatit, a e përmes një njëriut në Glarev, që se kujtoj emrin, a e kështë një njëpë në sigurim të shtetit atëherë, edhe ka ndërhy që është ku plaku edhe ka bon kërkis për nanën. Edhe aji plaku e ka shtim, dhe më thanë, kërptim, falë ati, nana ime ka arë te. Sepse ishe me të kuqe edhe ja kështë të regu dosin. Në të shef këte, për jetë s'ka pasë me ratim kjo me shku andi. Thotë po, ka arë plaku për gjyshe kështë pasaj, atë plakun që ka shku. Lije dita që nëna do vinë në Shqipëri. Po. Qëfar ndodhë në kufi? Unë sigurova për mes një
ka qenë heroj punës socialiste në Dorës. Më falni, të lutëm, kur thoni dita, kur themi dita që do vinte mamaja në Telegram. Shqipëri, pra, do vinë në filan kohë, filan orë, ditë orë, do dalësh në kufi. Kishte edhe njerëz të tjerë me maman që asnjë. Me maman që andej po, po për mua ishte shumë e padukshme sepse ishte shumë larg. Unë shikoja një person që po vinte. Po. Dhe po më thoshte ky oficeri i bilës ka qenë Shiakës, një feti e quajnë, se harroj emrin. Oficer tha, "Shefse tha po të vjen plaka." Thash, po, edhe unë po gëzohesha, që po vjen, po afroshe, erdhë, unë asë njifësha fare. Asa ja mu ju, aja, ju e jo, po, unë e jo. Edhe po më thotë, folje tha nanës. Edhe unë e ka pëndorë, instiktivisht, jo se është nana ime, sincerisht për tëmë. E ka pëndorë, e thëmë, hajde, nana, adi, si ftëft, edhe unë. Plake, ku për shkonë, për thëtë, oficeri, jo une, tha te djali, tha, po si e quin djalin tënë? E se kupte kem fakt, nona, që që ka emni, tha, Shefqet, tha, ka emni. Po që ja, tha, për qafoj, tha, kënë është djali jetë. Dhe më shikon të nona, heq, as një shenjë. Atëhere, më erdhë mua jo, më ofru pak pjesa vizionit fëtyrës, sepse nuk kishte as një dhamë në gojë. E ishte tjetërsu, më thanë, ishte plak dikon 15-20 vjetë ma shumë se sa shduhet. Ajo, pjesa e vujtës. Edhe aty e kam marrë, kur e kuptova që janë shpësteje, e mora në gjinë kështu, nanë të i thonë, me zi i thoja. Kur e kuptoj që jam unë, i ka ratë fikëtë, në dorë timi, i ka ratë fikëtë, atër ka qenë kufiri shumë i ngushtë. Hekrën dionët, vetëm sa futët një makinë. Aqë ka pasë, dhe e kam pështetë për atë hekrat, e kam marrë ashtu, erdhë a i fetivaj më ndimoj, për staj e që umë të të dëgona, po du të shpjegoj diska tjetër, sepse kur erdhë në vete plaka, po më thotë ta, a i shikon të njerëzit atje, thash po. A i njefë në jo, thash jo, vetëm hije, sepse ishe në gogja largë, pjesa. Aja tje, në fakt e dalova atë pjesë, po s'disha që ashtë, Plaku, gjyshi, kështë e marrë qeleshen edhe kështë e vunë në bëstumë. Dhe e qënë të lartë për ta parë. Ishte dhe baba ju i me të? Po, dhe baba aty, nuk i dole, asni. Po, thjeshtë si hije. Vetëm hije, po, lësa. Qeleshen e shikoje që si lëshe. Dhe thëke përqëndrojnë të ajo është gjyshi. Para se me darkë, ne i kështë thonë, shikoje. Të du me e futë që leshën dhe që të ndaldaj që jam unë, gjyshi. Kjo ka qenë skena ma lahtashme për. Për aqë vite sa unë kam qenë Shqipëri. Sa ndenjë nëna në Shqipëri? Nëjti 2 muaj. 2 muaj? 2 muaj. Kishte leje, ishte në regull? Po, me leje. Po, është shumë interesant. Në Elbasan, a? Jo, në Durrës. Në Durrës? Se sa kisha arë në Durrës. Kishit lëvizur ndërko? Po. Dhe shkova në ambulantja vura dhamtë. 24 dhamë, komplet. Dhe për i thëmë, sepse atër vërtet pak njëzë ljevishin atë kohë dhe fillun më më njoftë. E disa kam pagu për atë? Për dhëmbët? Për dhëmbët e nanës. Po. Qysh me thëmë ty një kafe. Që ja këmë qitë aty në grave, sepse asë gjatë tjetër, nuk kanë pranu me i marë ljekës. Atër edhe i këmë thonë gjithë mërë nanë, i ki thëmë të nverhojës hala. I hoqin një parë, përsta i mbante vetëm pjesë, po ka vdek me dhamë. Nëna iku pastaj, pas dy muaj ishtë këthejet në Kosovë, e kam këthy, shdo gjë ishte në regull, nuk ishte asë një probleme ju? Jo, asë një problem, u këthy, ka nejt, ka shëndru, u knaqë me neve, ka qenë me do plakat të aty në Durrësit, sepse ka me urgjinë Kosovarë, ka plotë aty. Po, ka shumë. E ka qenë një heroj punës socialiste, edhe kam qef me e përmenë, sepse gruja atina i vinte për çdo ditë. Sa fëmijë keni jeni? Ishte 7. 7? Pas kam kohën, do më thënë. Po... Vështërsit e mija të emri kanë qenë interesantë, sepse këtu i kam vu djalit Prizrenë emrinë. Tani më thuajnë që ke emrat? Arsimi është djali i madhi. Arsimi? Arsimi. Tjetër? Është Vjollsa. Vjollsa? E dyta.
është Vjosa, e treta është Elbasania. Elbasania. Dhe i katri është Sugari Agimi. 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 Po. Prizreni është. Prizreni, ke bërë të kundërt këtu. Po. Albania. Edhe njërë? Albania. Albania? Po, në fakt, Alba i thojmi, po, shumë bukur, Albiana, po. Dhe Drenica është e fundit. Drenica? Po, kjo e fundit është, ka një domethënie edhe temnit saj, sepse më ka lindë me 24 mars, ditën kur bombardoj NATO në Kosovë, atë ditën ka lindë. Dhe ka qenë interesant në spital, kur kam shku, më tha, vajzë, e këpëton nga kati 4-t. Ta po, si dhe me javu emrin, po në distancë. Po. Po atë natë janë që aeroplan nga Aviano e Italisë, që shkun me bombardu dhe thash Drenica, dhe e kam që dorë kështu. Ndërko, fëmijën më të madhë në Shqipëri, që a moshe, qëfar moshe ka fëmija më i madhë në Shqipëri? Ta është 30. 30? Po. Pra i keni bërë në këtë pjesën e fillimit të demokracisë, të ndryshimit? Pak, hinë demokracia, djalim nga një. Tani ku jetoni? Në më shumë në Kosovë, apo edhe në Shqipëri? Gjithë kush jetojnë jashtë, kanë dalë në bukët vetë, janë se cili janë, mirë janë gjithë. Shumë bukët. Ke një pengë që për para se të kalëm në disa foto që unë i kam shkëputur nga albumi juaj shumë i madhë. Ke një pengë për të më thënë nga kjo bisedë që bëm bashkë, nga kjo kohë që folëm? Kam një amanet më rë një porosia dhe kam, sepse, shiko, ka herë, njeriu e mendonë se, oh, Shqipnia, në atë kohë, e në veri, edhe diktatura, okej. Por në atë diktaturë një ofa njerës të jashtë zakonëshëm. Që gjithë mund të më lanë, pa ata si më lanë asëherë. Po, njerës të mirë, njerë në të vështirë. Unë kam pas fatin e ma, se në Elbasan ka qenë një Qazim Radonjiqi. Ishë Kosovar edhe profesor në atyre në Elbasan, dhe ajë në amori, që të thushti, që kur djallin e vetë në fillim, dhe në i tregoj rrugë se qëfarë, si duhet vepru, si duhet hecë, të ajë njeri kemi gjithë të mëndë prindin të orë. Ka qenë edhe Azizi Livoda, që se haroj atë njeri kur, ka qenë vepimtar shumë i njohëtur, edhe ajë. Për të kuptuar pak më shumë nga koha që keni kaluar në Shqipëri, 82 dhe pak më tutje, dua që të komentojmë pak minuta disa foto që janë shumë nga albumi juaj. Ku jeni këtu, Zoti Kryeziu, dhe me kë jeni? Këtu jam me Nargim Begën, shokë imi nga zhuri i Prizrenit. Edhe a i ishte arratisur si ju? Arratisur edhe a i, po, kemi studiu bashkë në Elbasan. Po, vajza e vogël kush është? Ajo vajza është vajza e Calukës nga Kuksi, terjeri i futbolit Kuksi dikur, vajzë atina dhe ja kam ndru emnin, se nuk e di qëfar emni ka pas, po unë ja kam ndru dhe kam qytë Shote e Galica. Jeni në varin e Hasan Prishtinës? Këtu, po. Jemi të varin e Hasan Prishtinës, sepse dhe i vonë ka qenë në Kuksë. Në Kukës? Po. Deri sa... Po. Kalim në një foto tjetër. Këtu? Në Durrës? Këtu, po. Këtu jeni në kohën që jeni shkëputur nga Elbasani për të ardhur në... Jo, këtu jemi në Golem. Jeni në Golem. Jemi në Golem në kamp studenti, në kampin e studentit. Edhe unë të shquaj dhe duket aji marinari me viza. Aji marinari jam unë. Jeti, po duket nga portretin. E këtu... Gjithmonë kështu dilin në foto në mënyrë vlazërore, nuk ishit... Absolutisht shumë të rinë. Nuk ishit shumë afer me njëri tjetër, në? Shumë afer, shumë afer. Dy mujë rinim bashkë, dy mujë rinim bashkë, dhe janë djemë, kjo është Rejv Gashi, poshtë, Elezi, poshtë, atër poshijet. Mund të shikosh këtu, shefjet, atje. Mos të shikot e ke krani, atje. Vazhdojmë të fotoja tjetër. Ramiz Krasnici, Marëm Kurti. Dalemi pak të kjo foto. E, këtu jemi... Aji skilipeci në mes... Ashtë Milaim Zeka. Milaim Zeka. Milaim Zeka është një shok i imi, i feminist, dhe që më ka metë sot dhe asaj ditë e shoku më besnik. Po si ndodhi që Milaim Zeka ishte në Shqipëri? Milaim Zeka në atë kohë ka arë në vitin 83 në Shqipëri, dhe është interesant, se dhe sigurimi shtetit në atë kohë më kanë pytë shumë për te. Për Milaim Zeka? Për Milaimin. Sepse Milaimi
është mila im, si është sot, ka qenë dhe atëherë. Do t'japi shemull në shijak të Kavajës, shijak të Durrësit, kemi qenë të ftuar me një dasëm. Me mila imin. Me mila imin. Dhe mila, ka qenë një plak nga qërreti i Durrësit, e ka pas kushëri e mila imin. Ai ka qenë një plak i jashtëzakonshëm. Edhe po më prekte me kam mund se mila imi fliste. Atëherë në veri ka qenë gjallë. Edhe tha, që është kjo zalamahi, tha, thoni gëzuar, shokën verë, rënoftë shokën verë, rënoftë partia punës, rënoftë edhe për qiftin, ta nuk fënë e dy fjallën. Edhe, plaku që i kisha afër, kushërinën e tina, po më prek, Mizja Riza e quina, dhe Riza Murga, po më prek, mu thot, në loje, Milaimin, thot, se dhe në marën qafët. Edhe unë të është Milaimin për prek, dhe Milaimin tha, shëfqet më së më prek, thot, se unë do të flasë ata që që mendoj. Domethënë nuk e domethënë Milaimi ishte shumë i zellshëm për partinë atë kohë. Absolutisht. Ka qenë shumë i zellshëm, biles, po të them edhe rastin kur ka ik që është kthy. Në asnjë vend lotet si ka ndal deri në Austri kur ka shku ty qajt për këtë vend. Pse erdhi? Si erdhi? Erdhi ai ka pas porosit do karafila në atë kohë për ditëlindjen e shokut të tij. Porosi nga shqiptarët e diasporës. Diasporës. Sa kare fila i boni dhuratën Verocës? Nuk e di që një vit ka pas shokën. Për datë lindje, a që ja bëri dhuratën? Për datë lindje, po. E Milaim Zeka. Po këtu? Edhe këtu. Te vari i Asan Prishtinës me... Po, në kukës. Me nërgimin, prapë. Me nërgimin begën, jemi prapë. Me nërgimin, shokën jemi që më ka metë shumë shokën mirë. Ta një jetë në shokën? Ja, absolutisht, po. Këtu? E këtu do të ndalëm pak. Kjo është Dalip Morina, është nga Hadja, një fshati Kosovës, edhe unë e këtu me këte veshin komtare. Kjo veshja është dhurat nga i madhi dhe i parë ushmi aktori i Elbasanit, kjo Demir Hyskja. Demir Hyskja. Më ka marrë në studio dhe më ka thonë do t'jap robët e mija, kur se arroj. Dhe kam një merak, më thanë drejten, ai teatrë, Skampa, okej, është një emër, duhet t'ja lishin për një emër, shumë shpirë të kam atët pjesë, që t'ket emër dhe njëri, shiko, shkon për thëtë në qytetin e Demir Hyskës. Ajo pleadë si vje më Shqipërisë. Sigurisht, ne pa përsërit që përsa. Ky është Shefqet Kryeziu në qëfar moshën? Këtu kam qenë në moshën 25 vjeqë. 25 vjeqë? Po. Një vitë ma si ka marrë në Shqipëri, një vitë së dy. Nuk ju thonin gjë për flokët dhe për mustaqet? Mu po. Të thonin, a? Mu më kanë thonë për mustaqet. Për mustaqet. Por para prakisht kisha marrë një leje të sigurimi shtetit, që ja di për nderë, sepse këto mustaqet mi kishe lanë gjyshi, si amanet. Po. Dhe ishe diska e ranë me i hequn e këtu, dhe aj ka qenë Sëli Shatri, që i sigurimi shtetit, se më tha du të mi heqta kur darisht student. Po, sigurisht. Shkish, asë një student me mustaqe. Po, pa tjetër. E i lutën, a ka mundësi për me mbajtë, sepse kështu e kam punën. Edhe ma ka dhënë të leje. Edhe një profesor, ka qenë sekretari i komitetit partisë në... Ai, me mi heq, i kam thënë jo. Sepse kam... Kisha një leje. Aty mi lejimi. Këto një foto që me ka dërgu nga Zvicra më duket, nga Zvicra, nga jashtë, por nga prindimi. Rezi ka në dorë në një vepër të Verozhës. Edhe me këta e kam pas në dhomën time, në fotografit që i kisha dhe unë të afishume në morë, bëri kam dikon aty. Po, e keni këtu, Kosova Republikë. Të parën kam pas fotografin e Milaim Zekës. Tjetra. Po prap është një foto... E këtu kam qenë maturant në Kosovë. A, në Kosovë? E vetë mja foto që mu më ka shpetu, edhe i tjetër e kam. Këtu kam qenë, ja, kjo moda ka qenë atëherë me flotët. Tu jesi në Amerikën Latinë, ndërsa, kur erë në Shqipëri, jesi në fundin e... Gjimnazist. Tjetër foto. A, kjo është një rast interesant, i veçanë. Kush është zonja që është në të majtë në tuaj? Kjo me të kuqe është... Donika Gërvala, që është sot ministri jashme e Kosovës, aty në gjithë jam une,
pastaj vjen djali i tij Premtoni, djali i Jusuf Gërvallës dhe e shoqja. E shoqja është vajza e Kujtim Buzës e piktorit. Piktorit. Dhe këtu kemi qenë në dasën Premtonit, kur është martu Premtoni. Keni pas shoqëri me zonjën Gërvalla? Po. Po, po. Ajo ishte nga shqiptarët e ardhur? Po, kjo ka qenë dikon 11 vjeç kur ka ardhur nga Perëndimi, po me Suzanën, me nanën e, ne kemi qenë shok, koleg, ajo ka studiu për histori, dhe gjithmonë Ministria e Arsimit na erdhi na mblidhte për festa, për kështu gjithmonë kemi qenë bashkë. Këtu? E, këtu. Këtu është momenti kur ka ardhur nana ime në Shqipëri për herë të parë. Ky është vëllai im, Sheremet Kryeziu, që jeton jashtë tani, kjo ka qenë, ardhja ti ka qenë shumë interesant. Sepse erdhi dhe Sheremetin t'ju takonte? Po, po, ardhja tina ka qenë shumë interesant. Si erdhi, ma të rego pak lukë? Që për të regoj. Ka qenë një luftetar, shumë luftetar, shumë i zoti, Nai Maloku. Nai Maloku ka ardhë veti dyti me dy shokë dhe më kanë taku në Durrës, dhe kur janë këthy andej, më kanë thonë, çfarë Maloku ke, cilin njeri dënë të asilim në Shqipëri. Kam thaj, bëni do të këtë punë ju? Tha, na të hypim atje, po këtu, a e regullon do të ti. Ka qenë shumë interesant. Dhe kam ardhë, në përfundim, i kam thonë nisu. Tha, s'kom pasaport. Tha, shë nisu, edhe shkon në Ljubljana. Në Ljubljana ka shku, e kanë hypë në traget, pa pasaport, e kam dalë, kam me një oficer sigurimit, po? Durësit, ka qenë burë shumë i mirë, një labë, që une gjatë anë bjenin. Në qa viti ka ardhë, vlaj? Qa ditë që më ka ardhë nana? Ashtu, e? Po. Të më thënë edhe nana dhe vlaj u puqën... Po, kuj nuk nejti, shumë. Ishte emigrant, ndërko? Jo, jo, hiq. Nga Kosova, trenit... Në Ljubljan? Në Ljubljan, në Sloveni. Edhe ata kanë hypë në traget të Italisë. Që të vinte... E kanë sjellë të upë. Mirë, mirë. Dhe në pa loj dokumente. Vazhdojmë ti me këto sfidat, kështu të... Shquaj një njëri aty mes jush. Ky është Reshat Arbana. Që e përshëndesim shumë. Ky është një nga aktorët e mi të preferuar. Është i vetëmi njëri që nga viti 82, i deri sot që flasë me juve, ky njëri së më është ndasë njëherë. Kur? Reshat Arbana ka ardhur aty t'ju takoj me bicikletën e ti të kuqe. Po. Këtu ka qenë rasti, këtu ka qenë rasti, kur busti i Edem Jasharit, që është punu këtu, është përcjellë për në qendrën time në Malishev, dhe kemi dalë me përcjellë ditë bashkë me Jasharit. Pra këtu jeni në Tiran, të vëndi kundërtoj është shtatoria, shtatoria e Edem Jasharit. Po. E kjo, kërë jemi mërru në Kuqovë, për herë të parë profesor në një shkollë të mesme. Ke qenë dhe në Kuqovë? Po, në Kuqovë, për herë të parë aty kam shku. Fate madhe për në Kuqovë, po. Shëtë mërshme. Eshtë kolektivi këtu, i shkollës mesme. E, këtu janë dy nanët e mija. Pse dy nanët u e? Sepse, është Gjyshe, Ajshe Berisha, po. Dhe nana Have Kryezir Berisha. Këtu, kur kam shku, unë ilegal njëherë në Kosovë. Kam shku njëherë, po kam hy natën, dhe për natën kam dalë të nesërën. Dhe më thamë, nuk më ka pa njëri në Kosovë. Më kanë pa vetëm ata që unë kam dashtë të shikoj edhe kam ditë që i kam besnik të kësaj pjese. Edhe kam ikë prapë, jam marë në Shqipëri. Po këto dy zonjat që ta mbyllin? Këto dy zonjat janë, dyjat janë Berish. Njëra është e martuar në Lapush, Have Berisha, ose nana ime, dhe kjo tjetra, po Berish e martuar në Malsinë e Tropojës, për ndrysh është motra e Sali Berishës, ish presidentit të Shqipërisë. Kanë shku, kanë shku shumë, kanë shku shumë bashkë, njëra me tjetërën, janë dashë shumë. Që kanë mësë simpatike se... Jashtë politikës, këto janë dashtë. Se aji tjetëre. Sepse janë kushërira në mesveti. Qartë, qartë. Zoti Shefqet, shumë falim dirit për bisedën. Knasi, knasi. Më vjen mirë që Shqiptaria... A, dhe një foto tjetër, të lutëm se kjo më ka pëlqyrë shumë. Kush është aji djali... Djali i Edem Jasharit. I Edem Jasharit? Po, është dhe djali im, Prizreni. Këtu imi dalë të hotel Drenica në Durrës, që dikur u bo shtab i rekrutimit të ushtarëve për në luftën në Kosovë. Ju falenderoj shumë për bisedën, ishte shumë krenësi e imja së gjithash, e këti emisioni që unë bëj, po besoj që
keni një histori të bukur që edhe ju dini ta thoni shumë mirë. Me një emision të tillë, mbasi edhe na shpëtojnë gjëra që duhet të thënë, por gjithsesi në pika shkurtë i kapëm disa gjëra. Ty të falenderoj shumë. Respekt edhe për ju, për studion, për emisionin, për shumë. Shumë faleminderit. Respekt, faleminderit. Edhe një peng të madh kam nga zemra që Shqipëria nuk bëhet dot pa Kosovën. Nuk ka energji më të bukur se e asaj që jetohet në Kosovë, por e vetmja lidhje, e vetme që duhet i bëjmë njëri tjetrin, është jetojmë dhe ta njohim pak më shumë dhe më mirë njëri tjetrin. Shqipëria bëhet vetëm me Kosovën. Natën e mirë.